Një komuniteti tërë banorës të lagjës 13 në plajsh në Durrës vuan për vitesh mungesën e investimeve të bashkisë në zonën ku ata banojnë. Jo vetëm rruga për para banesave të tyre, e cila në këtë stin të lagjës të mbulohet nga pelgjit të mëdha uji, por edhe oborët dhe shtëpive janë përmbytur si pasoj e ujit dhe mungesës e kanalizimeve. Bëhet fjalë për rrugën e cila lidh sektorin Hekurudha të plajshit me unazën e Shkozetit, duke përshkuar një zonë të mbipopulluar me banorë autokton dhe të ardhur. Banorët e zonës ndihen të braktisur e të zhgënjur nga pushteti e kërkojnë që ky realitet degraduos të ndryshojë sa më shpejt. Mendojmë që paktën të vijmë dorë, mi fjalë, edhe si banor, edhe si bashkie. Kupton që të vijmë dorë që të rregullohet kjo rrugë paktën, të paktën. Mos themi pa me fjalë që jo po, jo su po. Sa kohë ka që vuni këtë situatë? Vallai ka, u bë, nuk e di, u bë kohë me fjalë ky vendu. Ky sidomos ky plazh këtu me fjalë kjo rruga këtu deri me fjalë dhe rrugës së si thotë ja të stradës, Unaza, geri kjo mos dorë. A është interesuar dikush për ta ndryshuar këtë gjendje? Vallai këtu me thon drejtën, këtu kanë ardhur me fjalë gjithë familjarët që kanë ardhur, që kanë bërë pyetje. Pra nuk kanë vënë dorë akoma. Ne duam na rrugën, një kanal duam thjesht edhe ta rrugullojnë ta shtrojnë. Se më mbytemin si dimër, si verë, ne jemi plot me ujë këtu. Mund si çelë kish pe imajde ktheu këtu, jam me ujë deri sipër. Sipër rrugës. Mu më futet ujë gjithë shtëpia, gjithë rrobat i kam gjithë myk. Sa kohë ka që e vuni këtë situatë? Ka ja 20 vjet këtu po. Ka, un jam banor e vjetër. Jam le arrit në këtë lagje, po këtu se kemi parasier. Asier se kemi para këtu. Nuk keni ngritur zëri pranë strukturave të pushtetit? Këtu ka ardhur daku se kur vinte koha e votimeve ka ardhur dy herë, asnjë gjë s'ka bëu, do bëjmë kanalizime, do bëjmë ujë, do bëjmë këtë, asnjë gjë s'ka bëu, s'ka vënë dorë asnjëri. Kjo të shem varet sa më kuptoni ju e sa do na kuptoj qeveria. Se nuk shtyhet muri me kokë. Sa kohë keni këtu ju? A është interesuar dikush për ta rregulluar këtë gjendje? As gjallë, as vdek që më kanë ardhur ndër për këtë llaf. Të partin e ju sot. Kjo infrastrukturë e rënuar rrugore po mban peng për vite zhvillimi normal të gjithë këtij territori në zonën e plazhit ku banojnë mbi 20.000 banor, duke rënuar biznesin dhe turizmin familjar.